Me duket ndonjëherë por mendoj kështu gjatë se qysh në barkun e nanës kam filluar të luaj. Hadi Shehu u lind në Gjakov, ku edhe filloi karrierën e tij. Fillimisht në teatrin amator Emin Duraku, ndërsa në vitin 1977 ishte ndërthemeluesi të teatrit të dytë profesionist në Kosovë, Teatrit Popullor të Gjakovës, të cilin e drejtoi me shumë sukses në shumë se dy dekada. Hadi Shehu ka diplomuar në shkollën e lartë pedagogjike në Prishtinë në degën e artit dramatik, klasa e Faru Begollit. Në skenën e Teatrit Popullor të Gjakovës, por edhe të Teatrit Kombëtar, ka realizuar me sukses të madh me 10 role, duke përmendur këtu ato në dramën Fisheku në Paj të Fadil Krajës, Njeriu me Top të Dritura Gollit, Epoka Paragjyqit të Ekrem Kryeziut, Montserrati të Emmanuel Rabel, Pjata prej Drurit të Edmond Morris e të tjerë. Sukseset më të mëdha i ka realizuar me rolin e Suleiman Vokshit në shfaqjen Epoka Paragjyqit e në veçanti me shfaqjet Parfumeria dhe Gjakova një luftë ndryshe të Haçif Mulliqit, me të cilat e përfaçuan Kosovën në festivalin më të madh në botë, atë të Edimburgut, ku për aktorin Hadi Shehu, kritiku më i njohur në botë dhe kryetari i Asociacionit Botror të Kritikëve të Teatrit, tek The Guardian, do të shkruaj se është një aktor i kalibrit evropian. Si vjet në të rasti dhe shansa të kemi kënaqësinë e dytë me faktin se morëm pjesë në një festival, një ndër më të mëdhejt në botë, festivalin botëror të teatrove në Edimburg. Jej një përgjegjësi para spektatorit gjithmonë, pra dhe sonte nuk mungojnë ato emocione. Sidomos me këtë shfaqje cila është diku ka fundi i karrierës si. Hadi Shehu la gjurm edhe në kinematografin ton. Mban mend realizimet e tija, sidomos në filmat e Ekrem Kryeziut, Epoka Paragjyqit dhe Gjurm të Bardha. Ej, sportist! Erë të e. Zhvishe panelën. Toft, nuk është, zhvishe. Ato në muskuj. Po. Ja sa patën dhe qajtëru. Si dhe realizimet e ti të sukseshme në filmin Kur shpirti ndërron një të Ismail Ymerit, Kur pranvera vonohet dhe shumë filmat të tjerë, Hadi Shehu në teatr dhe në film ka realizuar mbi 100 role, është fituar si shumë qmimeve komtare dhe ndërkomtare, dërte cilet edhe qmimin për vepër jetësore. Teatri është aktori, teatri pa aktor nuk është teatr, dhe falënderit radio televizionit 21, i cili bën një pun të pashembullt në sidomos në lamin e kulturës. Mbledhja komemorative për Hadi Shehun do të mbahet këtë të hënë në ora 11, ndërsa varrimi në orën 15 në Gjakovë.